Jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit, ora është 8 fikse dhe e ndërprem mbledhjen e qeverisë edhe për faktin sepse Thelbi e morën vesh. Mësuam që tashmë sot kryeministri do ta shpallë gjendjen e jashtëzakonshme të paktën në Tiranë dhe Durrës, për qarqet bëhet fjalë. Dhe ndërkohë ai ka paraqitur dhe një grup masash për të mbjetuarit, për shtëpitë e tyre, ka bërë premtime për rindërtimin e këtyre shtëpive dhe mos i lejoj njerëzit të marrin rrezik përsipër dhe të futen në shtëpi që janë të rënuara. Po ashtu dhe ditezis ka shumë gjasa që të zgjasin 3 dhe janë anulluar gjitha festimet për 28-29 nëntorin. Bëhet fjalë për një gjendje të jashtëzakonshme e cila do të zgjas një muaj, të paktën ky është afati i parë, pastaj do të shihet se si do të shkojnë situata. Unë ashtu siç dhe u thash, kam mysafir në studio zotin Skënder Brata, i cili është dhe drejtori, unë e quaj të urgjencave, pa do kanë një emër tjetër, qendra e urgjencave, qendra kombëtare e urgjencave. Ju dje keni marrë sinjalizime dhe telefonata nuk e di se sa, domethënë, por keni asistuar mbi 1000 ca raste apo jo? Ka një numër të saktë të këtyre rasteve? Po, nga djemë në orën 4:50 ndodhi tërmeti, deri në këtë moment janë rreth 1760 thirrje të kryera dhe 391 vizita të kryera në dy zonat më të goditura nga ana e tërmetit. Vazhdon përditësimi të dhënave, kuptohet, është një numër shumë i madh në krahasim me mesatarin që ne kemi çdo ditë, rreth 1100 thirrje në 24 orë, ndërsa sot jemi gati 1800. Kuptohet gjendja nuk është aq e mirë sa do të donim që të ishte, por ka akoma punime në rënojat që kanë ngelur, ka akoma njerëz dhe fati më i mirë që kur gjeni një person gjallë akoma është edhe më, siç ishte rasti në orën gati 2 të natës, një 25 vjeçar u nxor nga në Durrës nga rënoja KQ me inicialet 25 vjeçar, që për fatin e mirë është edhe mirë. Për Klajdi Qato të keni? Po. Se inicialet tani kanë dalë gjithandej. Emri Klajdi është mirë, domethënë se është mirë. Me Klajdi Qaton kam hapë emision sot. Jo vetëm është mirë, po dhe është larguar nga spitali pasi ka rezultuar që nuk ka dëmtime, mbas ekzaminimit ka shkuar drejt banesës tij. Ndërkohë që ju keni bërë, sepse në çdo vend ku kërkohet, ka një flot, po themi, makinash dhe stafi mjekësor që rinë nga dishmëri, apo jo për të requr njerëzit. Për fatë keqë, ne mësuam për parës e u dvinit që Sajmir Greku, imbjetuari i Thuma Anës, si ne transmituam edhe për gjithë operacionin e shpëtimit e kemi dhënë drejt për drejt në ABC News, nuk ja ka dalë dot. Si shpjegohet, doktor, që në momentin që ata shpëtohen, nuk ja dalin dot kur shkojnë në spital? Ma mërë mëndja që duhet ketë diçka që ndodhë me trupin e njeriu, po që nëse shpjegojmë dot. Nuk e di se si mund ma thoni me dy fjalë që tjetër perceptushme dhe për ne. Pa tjetër, si që janë dhëndërit tani dhe të dhënat, që është rreth 26 numri viktimave, dhe viktimat nuk janë vetëm viktimat që janë gjetur poshtë rënojave, por dhe ato që mbasi nxjerrim nga rënoja të shkojnë drejt spitaleve, mund të psojnë arrest kardiak. Siç ishte rasti dje në Durrës, për shembull, një person u paraqit vetë dhe psoi infart kardiak në urgjencë, një nga viktimat e para. Problemi i personave që dalin nga rënoja të shkojnë, sa kohë kanë ndërtuar poshtë rënojave dhe sa dëmtime kanë indet e buta. Indet e buta që janë muskujt kryesisht, të cilat shkaktojnë një dëmtim të këtyre muskujve dhe shkaktojnë një shkatrim të tyre. Shkatrimi i muskujve krijon çlirimin e miozinës në gjak, që është përbërësi i muskujve, i cili duke hyrë në qarkullimin e gjakut nuk arrin të eliminohet nëpërmjet veshkave dhe shkakton një insuficiencë renale, pastaj dhe organet e tjera të brendshme, të cilat çojnë në një multiorgan failure ose një mos funksionim të disa organeve, të cilat çojnë drejt të vdekjes. Prandaj është e rëndësishme se si kanë qenë poshtë rënojave këto persona. Nëse ka qenë të shtypur, indet psojnë këto lloj dëmtimesh. Nëse kanë qenë në një zonë të lirë që nuk kanë shtypje të indeve, por vetëm fakti që nuk dalin dot, ky është e sigurt që nuk psojnë gjë nga dëmtimet të tjera. Kjo fillon me njerë trajtimi i tyre në përmjet të dhënjes e likideve sa më shumë për eliminimin e këtyre enzimës e përbërsve
të muskujve në gjak, të cilat jo gjithmonë realizohet. Por kjo është një sindrom komportamental ose crash syndrome quhet, e cila në të gjitha vendet e botës trajtohet në të gjitha mënyrë sepse nuk ka të bëjë me medikamente, por ka të bëjë me organizmin, ka të bëjë me kohën e zgjatjes, ka të bëjë me masën e dëmtimit të indeve dhe ka të bëjë edhe me fillimin e menjëhershëm të terapisë me likide sa më shumë për eliminimin e tyre. Gjithkohë që ju po e bërni gjithë këtë shpjegim, ne po jepni edhe pamje të operacionit të shpëtimit të Klajdit Qatos, aty ka qenë pranishëm edhe vetë kryetari i qeverisë i cili shkon dhe përshëndoshet pikërisht me ata që kanë shpëtuar, ka qenë kryetari i shtetit edhe ai bën një gjë. Pra janë momente të bukura dhe mbi pamjen emocionale. Ndërkohë thatë që keni pasur 1700 thirrje dhe 391 misione. 391 ndërhyrje do të thotë që ju keni çuar ambulancën, stafin mjekësor etj. Gjë i do të thotë që ne i kemi kapacitetet për ta përballuar këtë lloj fluksi dhe ka përshtypjen se mjekët dhe infermerët janë duke punuar bashkë me shoferët, janë duke punuar me orar gjatë apo jo? Po, patjetër. Funksionon sistemi, domethënë. Funksionon sistemi. Gjëja më pozitive është unë dje isha vetë në Durrës tek Neta në shpëtimin e një çuni 17 vjeçar. I kemi ato pamjet, falte. I kemi ato pamjet. Nuk janë dhënë në fakt deri tani, është një djalë 17 vjeçar i cili ka arritur të shpëtojë edhe për fatin e tij të madh sepse është gjendur në një pozicion që nuk e kanë shtypur kolonat dhe soleta apo jo. Po, hapësira ishte shumë e ngushtë, por që i lejonte të ju 300 janë, as futeni në mes, nga ora 4 e mëngjesit deri gati në orën 4 mbasdite kur e kemi nxjerr. Do 12 orë. Po, 12 orë, por ajo fakti ishte që kishte rënë 4 kaçi një pjesë. Dhe në momentin në orën rreth orës 10 deri 11 që ishim aty, ra dhe pjesa tjetër. Edhe ajo është pjesë filmike e cila ja e kemi në dispozicion. Dhe nuk mund të lëvizë asnjë gjë me mjete. Aty pash një solidaritet të qytetarëve të Durrësit, një solidaritet të policisë, të zjarfikësve, të personelit mjekësor, por mbi të gjitha në ato gati 6 orë që punuam aty, ishin 2 qytetarë, një qytetar i Durrësit që përfitoi ta falënderoj, vetëm sova emrin Kalemi dhe nuk di si quhet më tutje, të cilët barkas kanë punuar për 6 orë duke i nxjerr me thonjë, si mund të thuash, gjithë ato mbeturinat derisa krijuam hapësirën dhe për fatin e mirë djali kishte ngelur poshtë derës, që i kishte krijuar një tip trekëndshi, e cila i jepte mundësinë e marrjes frym normalisht, por të nuk lëviste dot sepse ishte i bllokuar. Dhe në momentin që u hoqën gjithë mbeturinat dhe u arrit të spostojë dera, kemi ndritur akoma gati gjysmore. Kalemi është ky me pahonat kuqe, që është i shtrirë. Ai është Zoti Kalem, po. Domthonë Zoti Kalemi është ai që ka punuar 6 orë. 6 orë. Është një qytetar i thjeshtë që ka arritur shfutur atje dhe ka gërmuar me duar derisa e ka bërë të mundur futjen e bareles paktën për ta tërhequr. Fillimisht një bules plastike në cilën e kanë përdorur për ta rëshqitur, për ta tërhequr. Kjo është lloji barelës që ne përdorim, që janë të plotësuara për fatin e mirë me 100 sete që morën vjet, janë të plotësuara me gjithë ato lloj barelash. A janë barela tuaja? Ne janë barela tona, sepse sa aty bashkë me mua është dhe ekipi mjekësor që është në pritje dhe sa doli Rama, zoti Ram Lala që ishte çuni, u asistua menjëherë nga mjeku dhe nga infermieri që në dispozicion, e nëpërmjet jo vetëm oksigjenimit të tij, sepse çuni gjatë gjithë kohës ishte në bisedë me neve, na dëgjonte, kërkonte ujë, kërkonte për të ngrënë, kishte ftohtë se ishte me një pantallona të shkurtra siç e kishte zënata, siç po flinte në divan, me sa më shpjegoj, dhe u asistua me njëherë, ju dhajmë në bules termike sa doli për qomë afer ambulancës, për fatin e mirë nëna e ti ishte jashtë, që e shoqëroj pasaj drejt spitalit. Ky është momenti më... është momenti i nxjerrjes. Momenti i nxjerrjes. Ja, ajo është hapësira, në atë hapësirë është punuar. Sa si shikoni trupi që del, në atë hapësirë kanë punuar dy veta. Thash, është Zoti Kalem ato pona të kuqe, por është dhe një person tjetër përpara që si jamsova dot emrin. Uroj që të dikush t'ju apërcjell falënderimet nëse nuk janë duke na ndjekur, po mund të jenë duke na ndjekur, nuk është ndonjë çudi. Dhe kjo është momenti kur Ram Lala ka dalë pikërisht nga rënoja. Gjë e parë që ka kërkuar
Rama Sakadari. Që je parë që ka kruar aty, ishte një amfiteatr njerëzish, që dhe unë në momentin që e quam të ambulancë, nuk po meni më vesh kush ishën familjarët, kam edhe nuk e di sa kam bërtit për të kuptuar se si do të vepronim. Atë e pash dhe në imagjinet, jo të kjo të disa imagjinet të tjere që në gjithë televizionet. Ujn, kuptuar që i dam pak uj, po jo shumë, sepse në këto raste nuk duhet stimulojmë të vjellat për pacientët. Mbulimi i menjeshëm, hidratimi, vënja e një aksesi venoz, imobilizimi, për fatin e mirë vlerësuam, unë futa pak brënda vetë që në momentin që po e nxirnim të shikoja në kishte dëmtimet kolonës, sepse mund të alinim të paralizuar dhe nga mëndra se si elvizni. Kur pashë nuk kishte shtypje, nuk kishte goditje, por kishte thjesht blokim vetëm të këmës, atëherë vendosim të atërinë për mjetë barelës telo, i themi, ose mushama, që është kastile për atë veprim. Kuptohet që kërkon dhe familjarët si çdo kush, ka kërkuar të motrën? Po, ka kërkuar të motrën dhe dije në spital ishte një të gjë. Gjithë që të dënat sakta akoma nuk dim sepse, po vazhdojnë të gërmohet në ato rënoja, sepse ishte një godin tre kaqe në të cilën me sa mora vesh jetoni nëndë veta. Nëndë veta? Nëndë veta, po. Okej, të shojmë se qëfar do të ndodhë gjatë ditës, ne pam këto momente, falenderoj, për besimi që i ketë e kënjëgjën edhe këto pamje, por për të kryoj një ide se si kanë qënë edhe vëzimet e ndërtesave, shumë rasisht doktori dje ka filmuar edhe rëzimin e një pjeset kësa e ndërtesave. A jo, godes, godin. Të tasaj godine, janë të tjera pamje. Këto e në pamje ishit të rasisht atje. Ne ishim në moment që vajtëm të vlerësonim, se kishin dalë dy viktimat e para që aty. Ishin ndërprerë punimet gërmimi, se po dëgjoj zëri poshtë i djalit, dhe duhe vënë në siguri godina. Dhe në moment që po bënim vlerësimin, ndodhi shëmbja e banjesës tërkaqe që shikojmë në imagjinë. Nga këtu pasaj vendosëm që jashtë qiritit ishin të gjitha forësat, kërët të policisë, jartizë dhe shumë njerës të tjerë, emergjensat civile, të cilat vendosëm që nga ana këtej ansore, ku është ruspa, që i kështë e fillon në fillim të qëtë punonte, të mos lëvizni më me ruspën, sepse ishte shumë e rezikshme, duke kryor hapsirëm i disaj. Aty ishte dysheme, për fatin e mirë toni që punon, për fatin e kejtë godinës të cilësisë ndërtimit, si që është shtresa e plakave me pjesën bukën që i vijet para se të vësh plakat, me lopat ajo dit e pjesë të më dha duke e nëzirë dhe duke e kryuar një 15-20 cm të tjera hapsirë. Duke pastruar atë, shkuam drejtë në qimendon e soletës. Dhe përthejnë, keni punuar një hapsirë tejet ngushtë. Dhe vetëm barkas, nuk punoj e do të nasim njërë. Doktor Skënderi, ndërko, vazhdojnë thirjet të kurgjensa, dëmën, apo ka rëmë fluksi? Pa tjetër që vazhdojnë thirjet, tani kuptohet që stresi është i madhë, gjëndja është tragjike, kuptohet me gjithë këtë numër viktimash dhe njerëzish, plus dhe lëvizjet e tërmedit kanë vazhduar, për thojë se gjatë gjithë ditës djeshme dhe rimbërë më darkë, ishte një të gjithë dhe frika, angthi i shumë njerëzve, është normale dhe kuptohet. Ne kemi vënë dhe protokollin e si cilemi tek në rast tërmeti, kur ndodhemi brënda banesës sidomos, dhe dhjetë që bas goditjeve, si që tonë sismologët që janë specialistët saj fushe, në basë një goditje të fort, nuk kam të njëti intensitet tërmeti kur ndodhë, shu që mundësia e dëmtime është me vogël, veç banesave që janë të dëmtuara. Unë do të përfituja nga rasit, falenderoja në ratë partë gjithë njerëzit me solidaritetin e tyre, por në bitë gjithë kuptohet që do të falenderoj njerëzit e mi. Unë njerëzit e mi ishë në sistemi shnetësor, njerëzit e shnetësis që me njerë vuri në revizje gjdo veprim, dhe kuptohet që një shërbim komtar ju dha Karta Bianka për të vepruar. Mi aftoj një mesaj dhe aty pareqitëm 15 ekipe në kohën 0, në orën 4 të mëgjezit. Për fatin e mirë, gjatë organizimit të këtëre 2-3 vjetëve të urgjensës komtare, ne kemi parashikuar dhe planin e ndërhyrjes në rast të maksi emergjensash. Kam pasur fatin e mirë, ose të kejsi më tuash që kam pas eksperiencën ti me disa vjeqare dhe kam marrë pjesë në tërmetet e Italisë, si në Aquila dhe në Bologna në 2012, në Mirandola.
dhe e njoh mirë mënyrën organizimit dhe të veprimit dhe të forcave që bashkëpunojnë së bashku dhe po mundohemi që të bëjmë një sistem të tillë dhe për fatin e mirë ato autoambulancat e reja kryen punën e tyre, por dhe flota rezervë që ne kishim pranë qendrës kombëtare gjinës mjekësore në kohën zero u aktivizuan me njëherë 9 ekipe, të cilat do drejtohen 4 drejt Tumanës dhe 5 drejt Durrësit, veç ekipeve të tjera që kishin. Po ashtu çdo spital tjetër kishte në dispozicion 2-3 ekipe në rast nevoje. Morën vetëm nga Elbasani dhe nga Shkodra, nga një ekip në atë moment, ishin dy të Kavajës dhe u bën me njëherë gati 25-30 ekipe në zonën e dëmtuar, gjithë cilat na lejojnë që dhe na premtojnë që ne të përballojmë çdo lloj urgjence. Kështu që kërkoj të falenderoj personelin e qendrës kombëtare urgjencë mjekësore, personelin e urgjencës paraspitalore të Tiranës, të cilët ishin në turnin gjatë gjithë ditës së lëvizjes dhe shumë prej tyre u takonte turni natës dhe nuk donin që të tërhiqeshin. Nuk ka problem dhe 24 orë, nuk ka problem që të vazhdojmë 36 orë dhe janë të gjithë në dispozicion, ka lënë të gjithë adresat, numrat e telefonit, momentin e konkret, në çdo moment, që nga shoferët, që nga mjekët, që nga infermierët dhe personeli mbështetës i të tre spitaleve, ku bëjmë pjesë urgjenca paraspitalore dhe ai që në skomtar të urgjencë mjekësore. Ajo që më bëri përshtypje ishte fakti që tek qendra kombëtare janë disa mjeke dhe infermiere shtatzanë. U paraqitën të gjitha duke menduar që kush ishte në do të dilte në terren. Dhe kjo ishte një solidarizim shumë i këndshëm dhe vazhdon edhe sot. Aty ku po gërmohet ka ekipe që kanë ndaluar gjatë ditë natës, do të ndalojnë deri në gërmimin e fundit kur të ndërpriten punimet. Po ashtu mënyra organizimit, si në Durrës dhe në Tiranë, në përmjet qadrave, në për stadiume, ne kemi afruar asistencen me autoambulanca pranë këtyre grumbullimet njerëzve, kuptohet, sepse veç dëmtimeve është edhe koha, moti i natës, i ftohtë, apo të sëmur kronik të cilët, në një mënyrë apo një tjetër, i kanë marë apo jo medikamentet me vete, duhen asistuar dhe duhen kontroluar. Prandaj kjo është një gjë shumë e mirë që na nxori në parë në fatkeqësi solidaritetin të paktën dhe ndërhyrjen në kod zero të gjithë njerëzve. Doktor, bëti jashtëzakonisht mirë që falenderuat dhe shprehet mirënjohjen njerëzve tuaj dhe tani jemi ne që ju falenderojmë juve sepse puna është me të vërtetë në dorën tuaj. Të falenderoj shumë për pranin tuaj në studio dhe për gjithë çka më besuat dhe më shpjeguat. Ndërkohë që ne do të shkojmë tani drejt për drejt në Thuman, janë pamje të rënda këto që do të transmetojmë tani, janë ka ndodhur vetëm pak minuta më përpara në Thuman ka dalë një tjetër trup, një tjetër viktime. Jeni duke parë drejt për drejt në ABC News. Ky është trupi i viktimës që ka dalë në Thuman, janë në forcat e ndërhyrjes, dhe është gjetur nga forcat greke, janë ata që po i bëjnë kryesisht operacionet në Thuman. Nuk e di nëse e kemi andiqosen të lidhur. Me telefon, okej, okay, me telefon, në rregull. Andi, edhe njerë mund të mi komentosh të pame që për jam duke transmituar në ABC News? Janë me të vërtet pame të rënda, aktualisht trupin që tashmë jemi duke e inkuadruar, i përket Klement Qupit, 34 vjeç, bëhet fjalë për një të ri cili kisha ardhur 3 ditë më parë nga Anglia, ku edhe jetonte, kishe këthyre për takuar babajnë e ti, Hajreddin Çupi, edhe trupi i pritet tashmë të dalë nga rënoja, pamje të rënda, të siguruar vetëm pak çaste më parë nga operatori i ndriçim MAKU. Këto janë forcat e ndërhyrjes së shpejtë, forcat greke, në bashkëpunim me ato shqiptare, të cilët edhe pse u përpoqën gjatë gjithë mbrëmjes së dëshme, gjithashtu edhe në orë të parë të mëngjesit të sotëm, përsëri nuk arritën dot të nxirrnin gjallë Klementin, i cili deri në orët e para të mëngjesit, kjo është tashmë e konfirmuar, ka dhënë shenja jete, por fatkeqësisht nuk mundi të mbijetoj dot. Siç po e shikojmë, edhe intensiteti i punës i kryer në një vend të vështirë, pasi ka shumë bloqe të rënda beton, gërmav një kohësisht,
kanë qenë vërtet dhe janë pamje me vërtet të rënda, por mund të thotë që tashmë janë vërtetuar, vetëm pak çaste më parë kam komunikuar me vëllain Hajredin Çupit, i cili na ka pohuar faktin se Klement, 34 vjeç, trupit i cili tashmë jemi duke e parë në këto momente, është ndjer i pari, është dërguar për në morgë, ndërkohë që tashmë jemi në pritje të daljes së trupit të Hajredinit, 67 vjeç, Hajredin Çupi. Pra kanë vdekur babë e birë, ë? Babë e birë. Por më rënd, 34 vjeçari që ishte emigrant në Angli, ishte kthyer thjesht për të bërë vizitën e tij 3 ditë më parë. Vetëm 3 ditë më parë, ndoshta janë ato vizitat që bëhen për fund vit, ka gjetur mundësinë dhe ka ardhur dhe fati i tij i keq. Këto janë pamjet të rënda. Enket? Po, po. Ja, ky është momenti i trupit ku bëhet gati dalja e Klementit, janë duke mbuluar të shumë fortat. Do më thënë, bilanci jonë shkon në përkejsim. Nga 26 viktima që kemi raportuar, do të shkojmë në 27, i bje. 27 dhe 28, të janë babë e birë. Janë babë e birë, 28 viktima dhe 650 lënduar. Bilanci rëndës. Edhe më të rënda janë pamjet. E kuptoj, Ani. Tashmë, në këtë jemi në pritje të daljes të trupit të Hajredinit, vetëm pak qatë më parë u dërgua për në morë këtë që kohuan të qementi. Edhe ditën e djeshme kanë qenë të shumë ta kërkesat dhe telefonatat nga Anglia dhe cilët ishin të interesuar për fatin e Klementit. E kuptoj. Jam akoma me doktor Skënder Bratajn, kishit e diçka të fundit për të thënë, apo jo? Kishit e diçka të fundit për të thënë, veç solidarizimit, si që shikoni që erdhën forca nga Greqia, nga Italia dhe nga Kosova, e që më përshtypje nuk diskutohet që ati ku kam punuar dhe jetuar, kam në dispozicion spitali qitios, centro traumatico në Torino, më kam në dispozicion që çfarë lloj ndihme të kërkojmë, ato janë gati të marrin pacient ose të vinë personalisht në rast se ne kemi nevojë për shtimin e numrit të pacientëve. Mesazhe nga të gjithë kolegë që kanë punuar dhe nga Kosova dhe nga të gjitha vendet e rreth Shqipërisë të cilat kërkojnë të japin ndihmën e tyre. Prandaj dhe kjo është një mënyrë falënderimi për të këdo që mundohet që të ofrojë ndihmën në këto momente tragjike për vendin tonë. Doktor, ju falenderoj edhe një herë, ju uroj punë të mbarë. Shumë faleminderit që erdhët në studio.